është një vend. Prizreni shquat për diversitetin kulturor, etnik dhe fetar, ku dallimet çmohen dhe ruhen. Ndërsa muaj Ramazanit është qëndruar në një ngjarje shoqërore që bashkohen rreth një sofre të gjitha komunitetet. Prizreni historik është i pasur me një diversitet kulturor, etnik dhe fetar. Harmonia tradicionale ndërmjet besimeve ndjehet veçanërisht në muajin e Ramazanit, që si fest fetare që e kanë gjyrimin në një ngjarje shoqërore rreth së cilës bashkohen të gjithë. Ramazani është muaj i shenjt, muaj i mëshirës, të cilin besimtarët e presin me padurim. Dhe kur nga të gjitha xhami thërret ezani për një qëllim, besimtarët e devotshëm nxitojnë për të falur e lutur krijuesit të botave në 33 xhamit e Prizrenit. Edhe komunitetet e tjera respektojnë Ramazanin, urojnë dhe bashkangjiten në iftar e në sifyr, sepse ky është Prizreni të cilën pranimin dhe respekti i tjetrit e dallon nga të gjitha qytetet e tjera. Në Prizrenin shumë etnik, komunikimi është i lehtë, me që secili flet gjuhën e vet dhe gati secili e ngjë në gjuhën e tjetrit. Ky diversitet është edhe si pasojë e besimit të pastër islam, i cili dallon nga diskriminimi etnik dhe me ata fetar me nocionin të gjithë njerëzit para Zotit janë të njëjtë, edhe Zoti është i të gjithëve pa marr parasysh kombin, fen apo racën. Prizreni për këtë arsye është qytet i vetëm, ndoshta edhe në region ku jetojnë bashkë pjesëtarët të besimit islam, katolik, ortodoks, bile dhe disa e brejnë të cilët gjatë kohës ko kishin ikur në Prizren nga represionet e ndryshme në vendet evropiane. Muaj Ramazanit apo festa mëshirës është njëra ndër të 5 shtyllat e islamit në të cilën filloi zbritja e Kuranit famlart. Prandaj, pjesa dërmuese e qytetarve musliman këtë muaj kaloi në agjerim e lutje. Falja dhe shtrimi i iftarëve në familje dhe farefisë është traditë trashëguar nga brezat e parë. Natyrisht edhe komunitetet e tjera bashkangjiten në këto iftare, me që për shkak të tolerancës edhe besimtarët islam u urojnë dhe kalojnë bashkë në festat e besimtarëve krishter në ditët e caktuara të tyre. Ramazani në Prizren ka një traditë 500 vjeçare, prandaj gjatë këtij muaji ditën ka lëvizje të limituar të qytetarëve, ndërsa pas iftarit shkohet në xhami për të falur taravit dhe pastaj fillon jeta e cila vazhdon deri në syfyr, apo në disa raste edhe deri tek falja sabahut. Sofrat e iftarit shtrohen qoftë për familjar, miq, farefis, apo edhe nevojtar në restorante apo tradicionale në pjesët e ndryshme të qytetit të Prizrenit. Prizreni i 33 minareve, siç njihet në rajonin, është qyteti më shumë etnik në Kosovë, ku dominon me komunitet islam me 95% me shumicë shqiptar dhe me pakicë turke, boshnjake dhe rome. Nga 34 xhamit dhe një mesxhit sa janë aktuale në Prizren, një xhami ligjërohet në gjuhën turke dhe një natë në gjuhën boshnjake.